Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Xhensila Myrtezaj do të vijë me projektin e saj më të ri. Ndonse nuk ka zbuluar më shumë detaje përmes disa fotografive, ajo zbuloi lukun me të cilin do të shfaqet duke i lënë mbishkrimin Patience, që mbase mund të jetë titulli i projektit. Xhensila duket bukur, por këtë stil e kemi parë diku tjetër. Flokët e shkurtra që me shikimin e parë të dërgojnë tek Rihanna dhe prerja e flokëve me të cilën u paraqit në fotot e fundit. Një tjetër detaj që fansat kanë vënë re është gjoksi, duke hedhur alodimin se Xhensila ka zmadhuar atë duke krahasuar me pamjet e së kaluarës.